Pas zyrtarizimit të administratorit të rritit të klubit të futbolit Burelli, ta ka ardhur edhe zyrtarizimi e emri të rritit të trajnjerit e ekipit. Ekipi është besuar të drejtoj Vladimir Gjoni, trajnjeri cili e ka drejtuar disa herës të kuandrë matjane, ndërsa në sezonet e fundit ishtë aktivizuar me egnatjan e në fund si trajnjeri beslidhe së lejës. Burje me pranë klubit të futbolit Burelli thanë se ta me zyrtarizimin e emri të trajnjerit të, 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 të rritit e ekipit, do të njështë dhe grumbullimi skuadrës, seansat stërvitore pritë të njështë me datë 25 korik në Pez Helmes, ndërsa trajneri Vladimir Gjoni do të presë sportistët të cilët do të testohen. Ende nuk djetë nëmë militarëve të cilët janë ofruar tek këbureli, por në njështë janë zyrtare edhe të stërvitjes, pritë që të dalin edhe emrat e të larguarve nga skuadra matjane që luajtën sezonin e kaluar. Gjithë se si, matë janët sa po ka njësur merkatun dhe synojnë ndërtimin e një ekipi i cili pritet jo vetëm të i bëj balë të parës, por edhe të synojnë më lartë.